talentet e akademisë së futbollit të UTA jo vetëm që do të garantojnë të ardhmen e futbollit në Durrës, por një pjesë e tyre po përfaqësojnë denjësisht futbollin durrsak dhe atë shqiptar në skuadrat ku ata luajnë në kampionatet e huaja europiane. Njëri prej tyre është dhe Kristi Marku, 19 vjeç, me një shtatëlartësi të admirueshme 1 metër e 90 cm. Dal nga grup moshat e akademisë të UTA, kampion dhe nënkampion me të rinjtë të UTA-s. Fal talentit të tij të spikatur, tërheq vëmendjen e specialistëve të futbollit shqiptar dhe atij durrsak. Pjestari e ekipeve kombëtare të grup moshave nën 15, 17 dhe 19 vjeç. Aktualisht pjestari pa diskutueshëm i ekipit ton përfaqësues Shpresa. Në moshën 17 vjeçare për herë të parë vesh fanelën e ekipit të parë të Teutës, duke u aktivizuar si mbrojtës i majt. Pas aktivizimit një sezon me ekipin e qytetit të tij, Teutën, ku zhvilloi edhe 12 ndeshje me këtë fanel, vjen dhe kontrata e parë e lidhur me një skuadër të huaj, duke nënshkruar për 6 muaj me skuadrën suedeze Rosengard. Dhe në janar të 2014-s Kristi Marku kalon me një kontratë 3 vjeçare tek Honved i Budapestit, ndër skuadrat legjendare të futbollit hungarez, atje ku u formua si futbollist dhe i madhi Ferenc Puskas. I ardhur me pushime pranë familjes së tij, një ndër kolonat e ekipit ton përfaqësues Shpresa Kristi Marku rrafen për Adrianet periudhën 1 vjeçare me gjigantët hungarez dhe dëshirën për të bërë hobin e tij cilësor në karrierë. U bë rreth 1 vit që poluani tek skuadra Honved e Budapestit, një prej skuadrave më historike të Hungarisë. Si ndiheni në këtë skuadër? A jeni ambientuar plotësisht në grupin, duke pasur parasysh edhe komunikimin që jeni në qytet huaj? Ç'u mund ta thonë? Fillimi ka qenë shumë i vështirë për të thënë. Si çdo fillim, domethënë, edhe ka qenë shumë problem gjua. Por nga që unë di dhe anglisht, kjo koma ka bërë më të lehtë komunikimin me të tjerët. Edhe se hungarisët gjithë e dinë që është një gjuhë ndër më të vështirat, dhe e kam pasur të vështirë, por do më thënë kolektive atyre më ka bërë më të thjesht, do më thënë, më kam futu direkt në grupë. Ju luani në mbrojtje, si është konkurenca në të repartë? Normalisht si çdo ekip ka konkurencën e vetë, edhe në mbrojtje, në mesfush, në sulm, është një ekipet më me histori, edhe normalisht mbrojtja është gjithmonë konkurencë, kam shumë konkurencë të fortë në mbrojtje. Por me punë, me çdo gjë arrije do. Cili është trajneri aktual i Honved Budapest? Trajneri aktual. Si keni raportet me të? Trajneri aktual është hungarez, domethënë është Josef, ka emrin Savi Josef, është njëri shumë mirë, si gjithashtu dhe trajner shumë i mirë. Vazhdojnë dikam të mirë.